do të komunikoj edhe me Brukselin, edhe po, unë jam i gatshëm edhe interesuar që të shkoj në takimin e radhës në Bruksel, në mënyrë që të paraqes holësisht të gjitha këto të dhëna, të cilët i morëm dhe ta kuptojnë që deeskalimi i situatës që po e kërkojnë të gjithë, nënkupton lirimin e menjëhershëm dhe pa kusht të tre policëve dhe dënimin e agresionit të Serbisë në Kosovë, ndërkaq normalizimi nënkupton zbatimin e menjëhershëm pa kushte dhe të plot të marrëveshjes bazike.